13 tetor dhe është një datë e rëndësishme për letërsi shqipe sepse në fakt është edhe ditëlindja e dy kolosëve të mëdhenj të letrave shqipe. Është ditëlindja e Migjenit e para, pikërisht përpara shumë viteve, në 13 tetor të vitit 1911 ai ka lindur edhe shënohet sot pikërisht 103 vjetori i lindjes së tij. Milosh Gjergj Nikolla, një thesar i ka lënë letrave shqipe, letërsi shqipe, një thesar të vërtet të poezive dhe veprave të ti, poeme mjerimit ose vargjet kushtuar rini, sigurisht janë edhe sot himne të gjalla edhe bashkohore. Ndërko, një tjetër kolos i letrave shqipe, Dritroa Golli, cili sot shënon edhe 83 vjetorin e lindjes të ti. Do të kemi sigurisht edhe foton e Dritroi të madh, një legjendë vërtet, sigurisht edhe e letrave shqipe, madje themi që edhe ka thyer parimin se vetëm pas vdekjes bëhesh legjend. Dritroi është njëri prej tyre në fakt që është kthyer në një legjend të gjallë të letrave shqipe, i nderuar me shumë çmime si nderi kombit, qytetar nderi i qytetit të Tiranës. Gëzuar ditëlindjen Dritroa Gollit. Ndërkohë, të dashur miq, sigurisht që do të flasim për jo ndoshta për letërsinë, as për kulturën, po gjithsesi të studiosh në një universitet, sigurisht që është rasti për një njeri jo vetëm të specializohet, por edhe të marrë një kulturë të gjerë pa diskutim aq më tepër, duke pasur parasysh që zgjedhja e një universiteti vërtet bën një diferencë të rëndësishme. Ne sot do të flasim për Universitetin Bedër, i cili është nga ato universitetet që e kaluan atë provën e vështirë të pranimit dhe që tashmë janë aktiv në këtë vit akademik. Ata kanë filluar përgatitjet, duke u bërë gati për të pritur studentët e rinj, të cilët ata që kanë qenë sigurisht që do të vazhdojnë në studimet e tyre, por ndërkohë edhe studentë të rinj, të cilët do të fillojnë studimet në 20 tetor, kur edhe fillon viti akademik 2014-2015. Fillimisht do të kemi një material të përgatitur, një reportazh mbi Universitetin Bedër dhe më pas prezantojmë të ftuarit në studio. Arsimi është pjesë e rëndësishme e formimit për çdo person. Të zgjedhësh universitetin e duhur do të thotë të ndërtosh me përgjeshmëritë e ardhmen tënde. Këtë vit të ri akademik, edhe Universiteti Hëna e Plot Bedër, i themeluar në prill të vitit 2011, tashmë është gati për të pritur studentët. Universiteti është organizuar në dy fakultete, në Fakultetin e Shkencave Humane dhe Fakultetin e Filologjisë dhe Edukimit, ku studentët mund të gjejnë 19 programe studimi në ciklin e parë dhe të dytë, në drejtësi, shkenca komunikimi, shkenca islame, gjuhë dhe letërsi angleze, gjuhë dhe letërsi turke dhe shkenca edukimi. Në tre vitet e tij të funksionimit, ky universitet ka arritur të afroj pranë vetes student të huaj nga 15 shtete të ndryshme dhe me një staf akademik të përzgjedhur. Një ndër pikat e forta të këtij universiteti janë edhe praktikat profesionale jashtë vendit, që a i zhvillon për të plotësuar sa më mirë formimin e studentve. Ariola Buzi, studente në shkencat e komunikimit, ka patur mundësinë e zhvillimit të një praktike të tillë profesionale në Gjermani. Vitin e parë të studimeve kreva në Universitetin Publik të Tiranës. Më pas, u njofa me programin e studimeve të Universitetit Bedër dhe praktikat jashtë kurikulare ato brënda dhe jashtë vendit që a i ofron. Pas studimit të vitit të parë në shkencat e komunikimit, më krye mundësia ishte të kryer praktikat e mia në Frankfurt dhe Berlin në World Media Group, një nga agjencitë më të mëdha të mediave ndërkombëtare. Aty në dha mundësia që të njifëshim me teknologjitë avancuara të grafikave, me sistemet të shpërndarjes të informacionit ndërkombëtare, të cilat ishin mëse të vyera në kuadrin profesional. Një mundësi më mirë praktike është edhe ajo që ofrohet brenda institucionit. Në qendrën e medias të Universitetit Bedër, na ofrohet mundësia që të kryejmë kurset e diksionit, të fotografisë, të kamerat, praktikat në radio, ato të portalit online dhe revistës objektiv që ka vetë institucioni. Në Universitetin Bedër, marrja dijeve për studentët i kalon kufit e Shqipërisë.
bashkëpunimi me 52 universitete në vendet ndryshme të botës, u krijon studentëve mundësinë e eksperiencave ndërkombëtare nëpërmjet programeve të shkëmbimit. Janë më shumë se 30 studentë si Ariola që kanë përfituar nga këto programe duke studiuar një semestër në universitete të ndryshme jashtë vendit. Tona Korçibelli, ndërkohë që unë prezantoj me njërë të ftuarit, kam kënaqësinë të kem në studio docent doktor Agron Tufa, pedagog në Departamentin e Shkencave të Komunikimit në Universitetin Hëna Plot Bedër. Mirë se erdhët. Po, ndërkohë, si të edhe një shkrimtar shumë i njohur, kështu që është kënaqësi e dyfisht, aq më tepur edhe me rastin e ditëlindjes së dy emrave të ndëtit letërsisë shqipe. Mirë se erdhët. Kënaqësi ishte gjithashtu. Gjithashtu i ftuar zoti Ramadan Çipuri, pedagog në Departamentin e Shkencave të Komunikimit, Universiteti Hëna Plot Bedër. Mirë se erdhët. Po bëjnë gati për fillimin e vitit të ri akademik me datën 20 tetor, vetëm jam në 20 tetori afroi dhe ne aktualisht me gjitha programet tona jemi gati, pas suksesit që patëm një vit më parë me të diplomuarit e parë dhe që një pjesë të madhe të tyre ne i punësuam, arritëm që të kemi 1% të lartë të tyre të që janë punësuar. Ndërkohë me siguri shumë studentë të rinë do të vinë si vjetë në Universitetin Bedër, që kanë zgjedhur të studiojnë për në këti universiteti, cilat janë risit që sjellë këtë vit akademik Universitetit i Bedër? Universitetit i Bedër si vjetë në fakt, ne jemi përpjekur, kaluam një cikl 3 vjeçar, dhe kjo ishte sprova më e mirë e jona për të përmirësuar edhe punën tonë gjatë kësaj kohe. Në fund të 3 vjeçarit ne kuptuam se kemi zgjedhur degët e duhura dhe kemi zgjedhur profilin e duhur të studentëve dhe mënyrën e duhur të mësimdhënies. Kur shikojmë sot që kemi 85% të diplomuarve që janë punësuar dhe këto nuk janë punësuar tashmë vetëm në tregun vendas, por edhe në tregun ndërkombëtar. Pasi siç u tha edhe në insertin që u transmetua pak më parë, studentët tanë vinë nga 15 shtete të ndryshme të botës, gjeografia e cila si vjet do të zgjerohet edhe më shumë me pranimet e reja, ku do të shkojë 18 apo 20 vende të ndryshme të botës nga të cilat vinë studentë, madje janë vende që ndoshta Shqipëria nuk ka patur as ambasadën ndonjëherë, por që do të kemi përfaqësues shumë të denjë në Tiranë. Kjo do të thotë që pjesa më e madhe e studimeve bëhet në gjuhëfuaj apo jo? Po. E kemi të ishtë. Apo ata me këtë rasë mësojnë edhe Shqipen, studentët e huaj? Po, kjo është një klauzolë që sigurisht të jetosh në Shqipëri dhe të studiosh pranë këti universiteti, vetë vetiu që gjuha Shqipe dhe mësimi i Shqipës është një avantaj i madhë për ta. Por ka diçka tjetër që studimet janë të organizuar në atë mënyrë si pas programeve të studimit. Janë disa programe që janë tërsisht në gjuhën angleze, studentët huaj kryesisht studionë në programet në gjuhën angleze. Studentët shqiptarë preferojnë të programe që janë ose tërsisht në anglisht ose që janë në gjuhën shqipe. Pra kemi dy gjuhë mësimdhënie në institucion. Në Universitetin Bedër ju kushtoni një vëmendje shumë të veçantë praktikimit të dijeve nëpërmjet praktikave profesionale, apo jo? Po sigurisht, unë besoj se kjo ka për të qenë edhe një perspektiv të shpejt, edhe pika më e fortë e këtij universiteti, pasi hetohet me mjaft ekspertizë, me mjaft, si thosh, delikatesë puna me studentin duke e përfshirë jo vetëm në ato që janë programe blok, mësimi drejt për drejt në auditore, por janë një sër eksperienca të tjera zgjatime të interesave të studentëve jashtë leksioneve, me punë të pavarura, me kërkime dhe vazhdimisht synojmë që duke mbajtur ngushtë këtë marrëdhënie me studentin, ai të gjej identitetin e vetë, të gjej dhe të zbuloj aftësitë profesionale, aftësitë në një lëndë, në një shkencë, që gjithë të lloj procesi ta bëjmë me dashuri, sepse mësimi i dijes në rrath të parë ka një kusht të domosdoshëm, transmetohet me dashuri dhe duhet të merret me dashuri. Nëse i rrezojmë këto dy faktorë të rëndësishëm, atëherë kemi parë që nuk ngjit. Një gjë mekanike dhe që nuk funksionon, nuk jep rezultat në fund. E veçanta e kësaj, Rudina, është që në fillim, në momentin që kemi hapur këto programe studimi, të gjitha janë organizuar në bazën e studimit të tregut të punës, duke parë edhe profilet, sepse ne mund të këshim hapur në vënd të shkencave të komunikimit, mund të këshim hapur vetëm gazdari, për shembull, por jemenduam shkencave komunikimit në formim të më të përgjithshëm. Dhe
implementimi i kurrikulës është bërë në të gjitha programet që kemi, është bërë në një gërshetim shumë të mirë të teorisë me praktikën. Dhe këto praktika synojnë që studentin të mos e nxjerrin thjesht si një të diplomuar në treg me një diplomë, me informacion, me njohuri teorike, por që këto njohuri teorike t'i ketë të shoqëruar me praktika profesionale, t'i ketë të aplikuar. Absolutisht. Në ambientin e punës. Dhe këtë gjë e pam shumë mirë si vjet në mënyrën se si studentët që ne diplomuan u sistemuan në përvende pune, dhe këto praktika në fakt i kemi realizuar në dy drejtime, dy eksperiencë shumë të rëndësishme për studentët, që kemi nënshkruar marrëveshje bashkëpunimi me institucione të ndryshme në bazë të profesioneve. Të programeve që ne ofrojmë, në rastin konkret për shkencën e komunikimit me shumë media brenda dhe jashtë Shqipërisë, ku studentët shkojnë, praktikojnë njohuri që marrin dhe kur në momentin që diplomohen, këta studentë janë të gatshëm për tregun e punës. Dhe një eksperiencë ndoshta një ure ngritur me vendin ku ato kanë bërë praktikën, sepse aty duke lënë ndoshta një emër të mirë, kanë dhënë një provë, kështu që janë më të privilegjuar se të tjerët për të fituar një vend pune, apo jo. Dhe një aspekt tjetër i rëndësishëm i praktikës është për te praktikeve që bëjnë jashtë institucionit, janë edhe mundësit brënda institucionit, ku pak e shumë çdo program studimi ofron mundësi praktike, duke filluar me qindrën e medias, me studio të ngritura posaçërisht për praktikat e studentëve të drejtësisë, laboratorët të gjuhëve të huaja në varësi të programeve që janë, apo një aspekt tjetër shumë i rëndësishëm që sot në fakt mungon në tregun e universiteteve shqiptare, eksperiencat ndërkombëtare që studentët tam përfitojnë. Janë rreth 52. Para se të dalim tek eksperiencat ndërkombëtare, që është një shkëmbim i universiteteve, besoj, po dua të flasim më pas për të mbetur tek praktika edhe tek puna që bëjnë gjatë kohës së studimeve paralelisht studentët. Gjithashtu juve përmendët zoti Tufa kërkimet shkencore. Po, tani. Të cilat gjithashtu marrin vëmendje në këtë universitet? Flasim pak më konkretisht se në tregun e sotëm universitetet tona të mbi ngarkuara, të më thënë shtetërora apo private, kanë kriju një situatë të inflacionit, të shumë studenti mbarojnë shkollën dhe ngelen pa punë. Qasja e universitetit të në e plot ka qenë, jo të lujë rolin e si përmarsit, dhe më thënë dhe të kryoj, dhe më thënë me në një mënyrë ekcentrike gjetjen e vendeve të punës, por të kryoj, të përgadis student të aftë që në konkurencë të jenë të pakonkurushëm. Dhe kam pasur rastin këto 2 vitët, 3 vitët e fundit që me programin master kam punuar me student, me temat e tyre, me përvojën në teren, me teorin, apo me mënyrët e ndryshme të marjes dhe së burimeve, si edhe me fazat të ndjekja me skrupulozitet e fazave që vetë studentit i bëjë gjërat vetë për parasyrë dhe të ketë besim gjithë një më shumë të gvetja. Dhe me them pas një doj eksagerinë, e them bile më ndjem mirë kure pohoj këtë, se punimet e tyre të fundit të mbrojtjes së masterit, performanse e tyre gjatë momentit final, kanë qenë punimet të shkëllqyra të cilat pa frike, them, mund të botoshin në çdo revist prestigjose të Evropës. E në qovë se ne i ofrojmë... Në zonë të gjithëve. Absolutisht, unë ka ardhur duke më shtuar këtë besim, sepse gjallja interesit duke plëcuar dy komponent, dhe më thënë, teorinë drejtë për zdrejtë nga mësim dhënja, dhe praktikën dhe futjen e procedurës analitike në kuptimësimin e gjithë paketës së marrë, rritë më tepër besueshmërinë, rritë më tepër dëshiren për të qenë dikushi, dhe nuk janë përrallë, nuk janë legjenda ata studentë të cilët vetë arrin të qajnë dhe të kryojnë shembuj shumë të mirë. Gjithmonë ne kujtojmë se vetëm universitetet e huaja jashtë bëjnë të tilla mërgullira, por studentët tani kanë të gjitha. Par nga një optike huaj, ne konsiderojmë universitet i huaj që jemi më të mirë sa ata vënda. Jo, ne kemi edhe të huaj si student. Po, pra nga të janë. Për ata ne jemi universitet i huaj cili ka shumë lira sa i vëndas. Po, kur them që merët për shumë një teme caktuar dhe ajo shterohet, e gjitha me rënj e me dek, gjitha burimet, dominon një ide që mund të hedhësh në treg,
Mund ta botosh në çdo revistë të sotme të botës akademike europiane, të më thënë, besoj se ky është kushti që nesër në punësim çdo sipërmarrës, çdo punëdhënës do të preferoj atë që i jep kuptim pozicionit. Sigurisht. Po besoj edhe për ju pa pedagogët, kur shihni rezultatet të tilla, duhet të jetë kënaqësi e veçantë, sepse keni një kontribut prej shumë viteve. Po ky është shpërblimi në fakt. Në përgjithësi në fund të çdo viti dhe sidomos tani që kemi nxjerrë edhe brezën e parë të diplomuarve, në mënyrë të vazhdueshme ndiqet edhe punësimi i studentëve ku si funksionon marrëdhënia me universitetet ndërkombëtare të huaja që nisën pak më parë. Aktualisht edhe mësimdhënia në gjuhën angleze në fakt na ka lehtësuar shumë në shkëmbimin e studentëve, siç ka shumë studentë nga tani që kanë shkuar nëpër këta universitete, ka edhe shumë studentë nga këta universitete që kanë zgjedhur universitetin tonë për të zhvilluar një semestër ose një vit akademik. Janë rreth 52, janë 52 universitete me të cilat ne kemi marrëveshje bashkëpunimi, këto janë në rajon, në Europë, në Shtetet Bashkuara, në Turqi ka shumë universitete me të cilat bashkëpunojmë. Dhe në kuadër të këtyre memorandumeve bashkëpunimeve që kemi me këta universitete, studentët apo edhe stafi akademik shkojnë për një semestër në bazë të një protokolli në shkuar midis dy universiteteve, zhvillojnë një semestër në këta universitete dhe më pas kthehen në universitetin mëm. Pra ka një eksperiencë një semestrale në këta universitete jashtë Shqipërisë. Dhe po nga ky bashkëpunim në fakt ne patëm një eksperiencë shumë të mirë me studentët e drejtësisë vitin e kaluar që dy grupe të studentëve për herë të parë përfaqësuan Shqipërinë në një kompeticion ndërkombëtar në Washington dhe në Hague, ku kishte rreth 300 universitete ndër më të njohurit në botë në Washington për shembull, dhe për herë të parë Shqipëria u përfaqësua nga këta studentë, nga studentët tanë dhe u futën në 40-ën e parë nëse nuk gabohem, nga rreth 300 e ca universitete që ishin. Që është nivel shumë i mirë. Bashkëpunimi me universitete të tjera jashtë Shqipërisë është edhe në kuadrin e kërkimit shkencor. Për shembull në rastin e konferencave shkencore që profesori u thellua pak së pari në kërkimin shkencor. Ndoshta jemi ndër të vetmit në vend që çdo vit organizojmë rreth 5 ose 6 konferenca ndërkombëtare, ku kemi mbi 500 referues nga këta universitete dhe nga shumë vende të ndryshme të botës. Jeta akademike e një studenti në universitetin mbetur, si është? Ka dhe aktivitete, kanë përshtypjen të tjera jashtë kurrikulare apo jo që janë përfshirë? Sigurisht, ne jemi gjithsesi duke hartuar për këtë vit posaçëm të ri dhe kemi diskutuar gjatë për një mënyrë efikase të qasjes, që t'i bëjmë gjërat, domethënë, pa krejt organike, pas një lloj artifice që secili zër vendeve. Po sigurisht. Un kam parë që në Bedër vin student jo siç mund të mendohen vetëm nga rrjeti i kolegjeve turke, po kam pasur mjaft ish studente të mia që kanë mësuar në fakultetin filologjik, pra në për gjuhë dhe letërsi. Domethënë kanë ardhur përsëri. Edhe masterin apo jo, edhe studimin, një degë tjetër plus. Këtu ka të bëjë në fakt impakti i seriozitetit. Ndërsa jeta me studentët, jeta e përditshme, ajo që quhet si thosh ambienti, habitati i botës universitare, është organizuar në radhë parë si pas departamenteve, si pas specifikave. Departamenti i komunikimit ka kryuar ndërkohë aktivitetet zinxhir që janë diskutime rreth një libri me tematikat ndryshme, sociologjika, filozofike, që ofshin letrare deri tek mbrëmjet poetike, të cilat shpresojmë që do të krijojmë një traditë të mirë të jo vetëm brenda universitetit, por të hapur me një karakter gjithmonë më të shtrirë transversal drejt artistëve, botës letrare, qytetare. Jo çdo program nga ana teorike, e kompleton studentin deri në momentin e diplomimit. Ajo që është bërë tek ne është që çdo këshill departamenti në varësi të programit që ka për të plotësuar formimin e studentit, ka shtuar në kurrikul si programe jashtë kurrikulare, ka shtuar në program si programe jashtë kurrikulare, të gjithë ato elementë që i nevojitet një studenti në diplomim për të punësuar. Në rastin konkret, po marrë studentët e drejtësisë. Janë ngritur salla gjyqi brenda, një sallë gjyqi brenda institucionit ku me profesionist nga gjyqësori, këta zhvillojnë praktika gjyqje të ndryshme.
rastin shkencave të komunikimit, kemi një qendër të medias dhe të komunikimit, ku nxjerrim një revistë. Çfarë kanë nevojë? Kanë nevojë për një kurs diksioni, kanë nevojë për një kurs montazhi. Jo gjithkusht që studion shkencë komunikimi mund të dalë një gazetar i mirë apo specialist i marketingut. Funksionon si laboratori, brenda. Por mund të dalë një teknik pulti shumë i mirë dhe atë Me gjithë televizione që kemi, ka e shumë nevoj për specialista, nuk e keni denë, kështë që keni për shumë mishë që keni hapur të laborator, për të marë praktik të drejt për drejt aty edhe një orit të drejt për drejta. Ju kemi ofruar mundësi që të kompletohen dhe në moment në diplomimit që të jenë të gaqën për tregun e punës. Vetëm një javë edhe njërë në ndanë nga Vidi Akademik që të starton, pra me datën 28 orë, juve jeni gati, pa me dhe materiali, në fakt të gjitha imazhin nga treguan që aty çdo gjë është tashmë në pritje të ditës së parë të vitit akademik për të gjithë studentët, për ata që rinisin studimit e tyre dhe për ata që ulen auditore për herë të parë si vjet. Ju falenderoj shumë që ishit këtu dhe ju urojmë shumë suksese. Faleminderit. Faleminderit. Ne kemi publicitet me një tjetër temë shumë interesante sërish pas pak.